Fillon hakmarrja ndaj Kiarës, Luizi dhuron trëndaj filiorit dhe i jep rrobat e tij. Luizi është miqësuar me banoren e re Jori. Ai ka ofruar asaj rrobat e tij meqense modeles ende nuk i ka ardhur valixha. E për më tepër ka bërë një gest që ka rënë shumë në sy. Teksa Jori po bisedonte me maestron dhe Antonetën, Luizi kaloi pranë tyre dhe i dhuroi Jorit një trëndafil. Në këtë moment erdhi dhe Kiara pranë tyre dhe kaq u desh që maestro të niste me batuta duke thënë: "Shiko, shiko Kiara, plasën trëndafilat." Luizi u afrua pranë tyre dhe i tregoi Kiarës çfarë bëri. Kiara thjesht buzëqeshi dhe vazhdoi bisedën me Antonetën. Nga ana tjetër, Luizi nuk i kurseu përgjigje maestrës duke i thënë: "Nuk e mbaruar, kaq, por ti nuk do të jesh këtu për të komentuar. Do të na shohësh nga shtëpia."